Gjatë orës së kaluar kemi parë disa shembuj të ekuivalencës në mes të deklaratave logjike. Në këtë orë do t'i shohim edhe disa shembuj të tjerë, të cilët përdoren shpesh në logjikën e gjykimeve ose në logjikën propozicionale. Një ndër ekuivalencat e famshme që na tregon shumë për logjikën kondicionale është deklarata e cila mund të shkruhet në mes të dy gjykimeve A dhe B, e cila mund të shkruhet si A disjunksion B, vetëm që A-ja e ka një negacion përpara. Kështu që është negacioni i A-s disjunksion B. Nëse dëshirojmë ta krijojmë një tabelë të vërtetësisë e cila e enkapsulon këtë gjykim të përbër, atëherë i vendosim vlerat për A-n dhe B-n për dy gjykime të ndryshme, të gjitha kombinimet e vlerave të vërtetësisë, dhe pastaj i krijojmë njëra pas tjetrës gjykimet e përbëra. Vetëm ta krijoj tabelën e vërtetësisë. Kjo shkon këtu, kurse kjo shkon këtu. Atëherë, tash për të ardhur deri te ky gjykim ose për t'i tregu vlerat e vërtetësisë së këtij gjykimi të përbër, së pari e krijojmë gjykimin negacioni i A-s, i cili duket kështu. Edhe pastaj e krijojmë disjunksionin në mes të negacionit të A-s dhe B-s, kështu që e krijojmë thjesht disjunksionin e këtyre dy kolonave. Disjunksioni i këtyre dy kolonave është i vërtet në rreshtin e parë, është i pavërtet në rreshtin e dytë, është i vërtet në rreshtin e tretë edhe gjithashtu i vërtet është në rreshtin e katërt. Nëse shikoni këtë kolon, kjo na kujton diçka nga orët e kaluara, edhe nëse shikoni mirë na kujton pikërisht konceptin e kondicionalit. Nëse e krijojmë kondicionalin në mes të A-s dhe B-s, nëse po ju kujtohet, kondicionali është i vërtet në të gjitha rastet, përpos në rreshtin e dytë ku e kemi A-n e vërtet dhe B-n të pavërtet. Kështu që vetëm ja pavërtet gjendet këtu. Po e shihni që këto dy kolona janë të njëjta, edhe nëse e krijojmë një kolon e cila është thjesht bikondicionali në mes të këtyre dyjave, atëherë e shohim që kjo na jep thjesht një tautologji. Edhe kjo na tregon pastaj që realisht këto dy gjykime janë ekuivalente në sensin e logjikës propozicionale. Kështu që realisht nuk kemi nevojë për konceptin e kondicionalit ose implikacionit, siç e kemi quajtur ndonjëherë, për shkak se koncepti i kondicionalit mund të shprehet thjesht si kombinim i koncepteve të negacionit edhe disjunksionit. Gjithashtu e kemi edhe një shembull tjetër të famshëm të një ekuivalencë logjike. Për shembull, nëse e kemi A disjunksion negacioni i B-s, kështu, atëherë këtë mund ta shkruajmë prapë si një tabelë të vërtetësisë. Fillojmë me dy kolonat e para të tabelës së vërtetësisë, pastaj e krijojmë negacionin e B-s, edhe negacioni i B-s është thjesht kjo. Edhe pastaj pas negacionit të B-s e krijojmë disjunksionin në mes të negacionit të B-s dhe A-s, do të thotë krijojmë disjunksionin mes kësaj kolone edhe kësaj kolone. Tash, te rreshti i parë disjunksioni do të jetë i vërtet, te rreshti i dytë do të jetë i vërtet, për shkak se kemi të bëjmë me dy të vërteta. Te rreshti i tretë disjunksioni do të jetë i pavërtet, për shkak se i kemi dyja të pavërteta, edhe në rreshtin e fundit disjunksioni gjithashtu do të jetë i vërtet. Gjithashtu, kjo kolon na kujton diçka, na kujton pikërisht tabelën e vërtetësisë së implikacionit revers. Nëse shkruajmë implikacionin revers, të cilin e kemi parë gjatë orëve të kaluara, e ka pikërisht të njëjtën formë të tabelës së vërtetësisë,
edhe kjo na tregon që këto dy gjëra, këto dy deklarata janë ekuivalente në kuptimin logjik. Kështu që thjesht mund të shkruajmë që këto dy janë në klapa, po i shkruajmë në klapa thjesht për të izoluar ato që të shohim më mirë se çfarë po ndodh. Këto dy gjëra janë thjesht ekuivalente mes vete. Atëherë e kemi edhe një shembull tjetër të famshëm të ekuivalencës logjike, edhe kjo ka të bëjë me shprehjen e bikondicionalit si konjunkcion të kondicionalit edhe kondicionalit revers. Çka dua të them me këtë është që nëse e kemi një deklaratë të përbër, një gjykim të përbër, i cili është konjunkcioni në mes të implikacionit edhe gjithashtu implikacionit revers ose kondicionalit revers, atëherë edhe për këtë mund ta shkruajmë një tabelë të vërtetësisë. Për ta bërë tabelën e vërtetësisë, së pari i kemi vlerat e vërtetësisë të A-s dhe B-s, pastaj e shkruajmë tabelën e vërtetësisë për kondicionalin, i cili është e vërtet në të gjitha rastet përpos në rreshtin e dytë. Edhe pastaj e shkruajmë një tabelë të vërtetësisë për kondicionalin revers, i cili është i vërtet në të gjitha rastet përpos në rreshtin e tretë, kur e kemi A-n e vërtet edhe A-n e pavërtet dhe B-n të vërtet. Edhe në fund, për ta rikriju këtë gjykim këtu, edhe për t'i pa vlerat e vërtetësisë së atij gjykimi, e marrim konjunkcionin në mes tyre, ose më mirë themi e marrim konjunkcionin në mes të këtyre dy kolonave të tabelës së vërtetësisë. Edhe mund ta shihni që në këtë rast konjunksioni rezulton si i vërtet, në këtë rast edhe në këtë rast rezulton si i pavërtet, për shkak se kemi një të vërtet dhe një të pavërtet. Edhe gjithashtu në rastin e fundit i kemi dy të vërteta edhe rezulton si i vërtet. Do thotë është i vërtet, i pavërtet dhe pastaj prap i vërtet. Nëse ju kujtohet prej orëve të kaluara, kjo është thjesht tabela e vërtetësisë për konceptin e bikondicionalit. Nëse e kemi bikondicionalin në mes të A-s dhe B-s, atëherë bikondicionali është në mes të A-s dhe B-s është i vërtet vetëm kur A-ja dhe B-ja e kanë të njëjtën vlerë të vërtetësisë, që shfaqet në rreshtin e parë dhe në rreshtin e fundit, edhe është e pavërtet nëse A-ja dhe B-ja kanë vlera të ndryshme, edhe kjo shfaqet në rreshtin e dytë dhe në rreshtin e tretë. Kjo është thjesht kjo është një tabelë e vërtetësisë e cila na tregon që koncepti i bikondicionalit mund të shkruhet si konjunkcioni i kondicionalit dhe kondicionalit revers. Për këtë arsye bikondicionali quhet bikondicional, sepse nënkuptohet që përbëhet nga dy kondicionale, do të thonë nga kondicionali dhe kondicionali revers, edhe për këtë arsye shkruhet si një shigjet me dy funde, kurse kondicionali dhe kondicionali revers shkruhen si shigjeta me nga vetëm një fund. Okej, atëherë tash këtu nuk duhet ta shkruajmë këtë, sepse jemi duke e treguar një ekuivalencë logjike. Realisht duhet ta shkruajmë këtë simbolin këtu. Ky simboli e tregon ekuivalencën logjike, por unë thjesht u habita dhe e shkruva bikondicionalin në vend se ta shkruaj konceptin e ekuivalencës. Atëherë tash po i trajtojmë edhe disa tema të ndryshme në logjikën propozicionale. Njëra prej tyre është një operator logjik, të cilin zakonisht e shkruajmë si disjunkcioni përjashtues, nga njëherë i themi ashtu. Edhe kjo shkruhet në disa mënyra të caktuara, po unë thjesht po e shkruaj si O ose si pik. Mund të shkruhet edhe në mënyra të tjera në internet e gjeni. Disjunksioni ekskluziv ose disjunksioni përjashtues është një lloj sikurse disjunksioni i zakonshëm, vetëm që në vend se të jetë i vërtet kur
dyat janë të vërteta, është i pavërtet kur dyat janë të vërteta. Këtë mund ta kuptojmë më mirë përmes një shembulli prej gjuhës së përditshme. Nëse dikush kërkon prej teje që të blesh diçka, për shembull që të blesh qumësht ose jogurt në gjuhën e përditshme, ti e kupton që mund të blesh qumësht, por jo jogurt, mund të blesh jogurt, por jo qumësht, por nuk mund të mos e blesh asnjërin, për shkak se në atë rast je duke kundërshtuar direktivën e blerjes, edhe njëkohësisht nuk mund t'i blesh të dyja, sepse direktiva ka specifikuar që duhet ta blesh qumshtin ose jogurtin, por jo të dyja për me njëherë, sepse nuk ka nevojë të blihen të dyja për me njëherë. Kështu që ose ekskluzive, të cilën po e shohim si A pikë B, mund ta shkruajmë thjesht si një tabel të tillë të vërtetësisë, e cila fillon me A-n dhe B-n, dhe pastaj disjunksioni ekskluziv në mes të A-s dhe B-s është i vërtet nëse e blen vetëm njërin, do thotë është i vërtet në kolonën e dytë dhe kolonën e tretë, është i pavërtet nëse nuk e blen asnjërin, do thotë është i pavërtet në kolonën e fundit, por gjithashtu është i pavërtet në kolonën e parë, për shkak se nuk mund t'i blesh të dyja, edhe qumshtin edhe jogurtin. Kështu që pavërtetësia gjendet edhe në kolonën e parë. Ky është koncepti i oses ekskluzive, po e shkruaj këtë me fjalë, ose disjunksioni ekskluziv. Përjashtues. Edhe disjunksioni ekskluziv e enkapsulon mënyrën se si e përdorim fjalën ose në gjuhën e përditshme. Në gjuhën e përditshme fjalën ose e përdorim në konceptin e disjunksionit ekskluziv, kurse në gjuhën e logjikës kondicionale, kur flasim për disjunksion, zakonisht e nënkuptojmë atë disjunksionin tjetër që e kemi mbuluar më herët, disjunksionin e zakonshëm, i cili shpesh quhet disjunksioni inkluziv. Tash, nëse po mund ta shihni, kjo tabela këtu është shumë e ngjashme me konceptin e bikondicionalit. Bikondicionali i ka vlerat e vërteta, kur vlerat e vërtetësisë së gjykimeve përbërëse janë të njëjta në rreshtin e parë dhe të katërt, kurse ka vlerat të pavërteta në rastin që vlerat e vërtetësisë janë të ndryshme, edhe krejt e kundërta ndodh me këtë disjunksionin ekskluziv, për shkak se disjunksioni ekskluziv është pikërisht i pavërtet kur vlerat e vërtetësisë janë të njëjta, edhe është pikërisht i vërtet kur vlerat e vërtetësisë janë të ndryshme. Këtë mund ta shohim përmes faktit që disjunksioni ekskluziv është thjesht negacioni i bikondicionalit. Nëse shkruajmë bikondicionalin këtu, nëse shkruajmë bikondicionalin edhe pastaj e krijojmë negacionin e këtij bikondicionali, atëherë thjesht i invertojmë vlerat e vërtetësisë, kështu që kjo bëhet e pavërtet, edhe kjo bëhet e pavërtet, kurse këto dyja bëhen të vërteta, rreshti i dytë dhe rreshti i tretë. Edhe po mund ta shohim që bikondicionali edhe disjunksioni ekskluziv i kanë pikërisht vlerat e njëjta të vërtetësisë, edhe kjo na bën të kuptojmë që disjunksioni ekskluziv dhe negacioni i bikondicionalit janë thjesht ekuivalente nga aspekti i logjikës propozicionale. Është pak a shumë kjo. Okej. Tani i kemi edhe disa tema të tjera interesante të logjikës kondicionale, të cilat po i mbuloj këtu për shkak se nuk janë të mjaftueshme për t'i mbuluar në një video tjetër krahas kësaj. Atëherë, deri tani e kemi pas se si mund të nxjerrën tabelat e vërtetësisë. Sidoqoftë, çka nëse e kemi një tabelë të vërtetësisë që na ka dhënë dikush
dhe pastaj provojmë që ta nxjerrim një gjykim i cili e reflekton atë tabelë të vërtetësisë. Do thotë të punojmë duke menduar mbrapa. Për shembull, çka ndodh nëse i kemi anë dhe bën dhe pastaj e kemi një farë gjykimi mister, një farë gjykimi misterioz, i cili është i vërtet në të gjitha rastet, përpos në rastin e fundit në të cilin është i pavërtet. Po mund ta shihni këtë? Tash unë po besoj që ne e dim se cili gjykim është ky, po paramendojeni që nuk e dim dhe dëshirojmë ta gjejmë. Atëherë, nëse mendoheni për një kohë, besoj që është e vetë kuptueshme që një gjykim të tillë mund ta nxjerrim nëse i shikojmë rastet kur kjo është e vërtet dhe rastet kur kjo është e pavërtet. Edhe e dim që rastet kur kjo është e vërtet duhet të korrespondojnë me një konjunksion, edhe rastet kur kjo është e pavërtet korrespondojnë me negacionin e atij konjunksioni. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh për shkak të tabelës së vërtetësisë së konjunksionit. Nëse shikoni tabelën e vërtetësisë së konjunksionit, A konjunksion B, A konjunksion B, konjunksioni është i vërtet vetëm në rastin e parë, kur dyat janë të vërteta, dhe është i pavërtet në të gjitha rastet e tjera. Kështu që konjunksioni e reflekton faktin që nëse i kemi dy të vërteta, atëherë e kemi një të vërtet po ashtu. Në rregull, duke u nis prej kësaj, atëherë e dim që ky rresht jepet prej konjunksionit në mes të As dhe B-s, kështu që ky gjykimi misterioz duhet të ketë të bëjë diçka me konjunksionin A konjunksion B, ose disjunksion, ose ka të bëjë me rreshtin e dytë, edhe rreshti i dytë është thjesht i vërtet, edhe është i vërtet për shkak se është konjunksioni në mes të As dhe negacionit të B-s. Nëse B-n e bëj me negacion, atëherë në rastin kur kjo është e pavërtet, do të bëhej e vërtet, dhe do të kishim dy të vërteta të cilat na çojnë te një e vërtet, kështu që prap do të kishim një konjunksion. Nëse e bëjmë këtë, atëherë e kemi thjesht A konjunksion negacioni i B-s, nëse po mund ta shihni këto. Kështu që këtu e kemi një negacion, edhe pastaj për rreshtin e tretë e kemi një konjunksion në mes të B-s dhe negacionit të As. Negacionit tani duhet t'i aplikohet As në mënyrë që të bëj anë e vërtet në rreshtin e tretë. Kështu që këtu thjesht e kemi një disjunksion në mes të negacionit të As dhe B-s. Edhe rreshtin e fundit nuk e trajtojmë fare për shkak se na çon deri te një e pavërtet, dhe edhe nëse do ta përfshinim rreshtin e fundit, përfshirja e rreshtit fundit do të ishte e tepërt. Kjo është për një arsye të cilën nuk kemi shumë kohë ta trajtojmë në mënyrë të kujdesshme gjatë kësaj ore, po mund ta mendonim këtë arsye për shkak se ajo që bën gjykimin gjykim është thjesht fakti që mund të jetë i vërtet ose i pavërtet dhe nuk mund ta ketë asnjë vlerë tjetër. Kështu që nëse e kemi një gjykim i cili e specifikon se kur ky gjykimi misterioz është i vërtet, nuk kemi fare nevojë ta specifikojmë se kur ky gjykimi misterioz është i pavërtet, për shkak se normalisht është e vetë kuptueshme që në momentin që nuk është i vërtet, është i pavërtet, për shkak se në logjikën propozicionale nuk ka vlera të tjera të vërtetësisë. Për detyrë shtëpie, merreni këtë gjykim
shikojeni se çfarë vlera të vërtetësisë ka dhe do të bindeni, po besoj që i ka të njëjtat vlera të vërtetësisë sikurse ky gjykimi misterioz këtu.